Punëtor dhe të gjigantit metalurgjik Veronike Lendrenas një ditë me herët ju rikthyen shpresat se dy kërkesat për shkak të cilave është ndalur edhe prodhimi brenda këtyre ditëve do të realizohen. Mirë po institucionet përgjegjëse si qeveria dhe ministritë përkatëse nuk kanë pranuar të flasin për këto dy kërkesa nëse do të realizohen duke hedhur përgjegjësinë te njëra tjetra. E kontaktuar nga televizioni shumë herë zyra e kryeministit nuk ka pranuar të flasë për Veronikelin duke hedhur përgjegjësinë tek Ministria e Financave dhe Zhvillimit Ekonomik. Ministria e Financave ka në shqyrtim këtë problem. Mi ka thënë televizionit këshilltari i kryeministit Fatan Abdullahu. Ndërsa Ministria e Financave dhe ajo zhvillimit ekonomik i kanë thënë televizionit se për këtë çështje të drejtohen te kryeministria, pasi qeveria është marrë drejt për drejt me këtë problem. Mirëpas qeveria nuk ka folur për Veronikelin. Feminika, kryetari sindikatës e Veronikelit para punëtorve, dje shprehu bindjen se kërkesat e kompanisë janë afër përmbushjes dhe se shumë shpejt do të tejkalohet kriza. Mirëpo nga zyra rregullatorit për energji elektrike dhe Agjencia Kosovare e Privatizimit mohojnë të ndodhën ndonjë ndryshim drejt realizimit të kërkesave. Nga zyrei thonë se nuk ka mundësi të ulet çmimi energjisë elektrike. Ata ripërsëritin se sipas legjislacionit në fuqi, zyrei përcakton çmimet e energjisë elektrike për të gjithë konsumatorët e rregulluar dhe nuk ka kompetencën të ndërmarr veprime të ndara për ndonjë konsumator në veçanti, duke i referuar Veronikelit. Ndërsa Ylli Kaloshi, zëdhënës në Agjencinë Kosovare të Privatizimit, ka thënë se kërkesa për çasje dhe shfrytëzim të një kurudhe në Lipjan nuk ka ndonjë ndryshim. Sipas tij, kjo kërkesë është pranuar dhe është duke u shqyrtuar. Dënë se punëtorët dhe u larguan me shpresën se do të rikthehen deri në shtator në vendet e tyre të punës, ende nuk dihet nëse do të ketë ndonjë ndryshim sa i përket kërkesa për të cilat menaxhmenti ka ndalur prodhimin.